Por mi që jemi spostuar në këndin e intervistës së mbrëmjes me të ftuar një speciale, sonde do të bisedojmë për një argument shumë të prerë që është rikthyer në diskutimin e 15 vjetorin hartimit të kushtetutës që kemi sot, sigurisht me disa ndryshime rrugës. Do të flasim me zotin Ylli Bufi, ish kryeministri i Shqipërisë, deputet për shumë legislatura i Kuvendit të Shqipërisë dhe së fundi edhe injicius i një forumi shumë interesant në internet. Është shtetiweb.org ku pa ka diskutime pikërisht mbi funksionimin e shtetit në bazë kushtetutën. Do t'i bufi mirë se erdhe. Mbrëma, ju faleminderit për ftesën për të folur për këtë argument kaq të rëndësishëm. Faleminderit juve që jeni këtu. Në fakt, duke u nisur nga ky 15 vjetor, nëse i kthejmë një shikim të shpejtë këtyre 15 viteve, nuk janë shumë në fakt për një kushtetutë. A ka pasur një zbatim, a ka qenë kushtetuta e duhur që i duhet shqiptarëve? Sot diskutuam, e dëgjuam diskutimin e të krerëve të shtetit, pra me argumentin se ndoshta duhet të ndryshohet përsëri. Unë duhet bëj një saktësim që ka lidhje me 15 vjetorin e kushtetutës, për të thënë që për koincidencë, në fillim të vitit tjetër, në 2014, ne do të festojmë dhe 100 vjetorin e kushtetutës së parë. Realisht kjo është kushtetuta e fundit. Nga e para, tek e fundit janë rreth 14 tekste kushtetutash, që janë të rëndësishme për periudat që ato kanë mbuluar dhe natyrisht kushtetuta e fundit përbën periudhën e demokracisë në Shqipëri dhe është një tekst që unë do të gjykoj që ka përballuar mjaft mirë gjithë problematikën e tranzicionit politik dhe ekonomik në Shqipëri. Pra mendoj që një kushtetut e cila i ka shërbyer mirë vendit, mirë qeverisjes, mirë sistemin politik, me gjithë problemet që ajo ka patur gjatë kësaj periudhe, që janë probleme të kushtetutës, po pse jo dhe probleme të vetë funksionimit të sistemit politik. Megjithatë, pse lind gjithmonë nevoja për të ndryshuar kushtetutën? 2008 e ndryshuam, i dham një dimension që më pas gjithë e pranuan se u nxituan dhe ndoshta nuk duhet ta kishin bërë këtë hap. Kushtetutat, për mendimin tim, duhet plotësojnë tre funksione të rëndësishme, ose tre tipare të rëndësishme. Së pari, ato duhet të jenë të qëndrushme, do më të qëndrushme në kohë, për të siguruar atë që quhet të rezistojnë së pari rotacionit politik që ndodhë në çdo vend, por së dyti të jenë funksionale, që të sigurojnë funksionimin e sistemit, kjo është shumë e rëndësishme, të sigurojnë stabilitetin e qeverisës, por nikosisht ato duhet të harmonizojnë dhe parimet kushtetuese, pra me perspektivën e zhvillimit, me proceset integruese të vendit. Pikrisht për arsye të këtyre tre tipareve kryesore që duhet të ketë një tekst kushtetues, unë mendoj që ka ardhur koha për të shtruar pyetjen, a duhet ndryshuar kushtetuta? Dhe më vjen mirë që sot, siç kishit vënë ju lajmin, të tre shtetarët kryesor të vendit, presidenti, kryetari i kuvendit dhe kryeministri, ishin të imendi që po, duhet ndryshuar, bile lajmi ky ishte lajmi pozitiv, që procesi i kësaj reforme duhet të jetë një proces gjithë përfshirës, jo thjesht partiak, theksoi kryeministri, por duhet të jetë një proces gjithë përfshirës. Dhe besoj se, deri këtu, besoj se gjithë shka është në regull. Pra, krejër, si që theksuat ju në edhe titra tuaja, krejër të shtetit ka rënë dakord që ky proces duhet të tillë. Megjithatë, deklaratat e sotme në një takim përkujtimor janë pak, do të thoshja, janë jashtë, janë larg realitetit të fillimit të një reforme të vërtet kushtetuese. Sepse duhet të bërë një saktësim. Do të kemi ndërhyrje nga 98-a deri më sot janë bërë disa ndërhyrje. Apo do bëjmë një reformë? Nga pikpamja e teknikës, ndoshta për ata që merren me kushtetutën është e njëjta gjë juridikisht. Por në fakt, sipas procedurave që zhvillohen, janë gjëra që unë do të thoshja të ndryshme. Ndërhyrja është një çështje më e thjeshtë që bëhet për një çështje konkrete, për të riparuar një problem konkret. Është rasti që përmendet shpesh deri tani, rasti kur u ndryshua mandati i pushtetit vendor nga 3 në 4 vjet. Ishte një ndërhyrje mjaft e thjeshtë, precize dhe u bë, ajo është një ndërhyrje. Kurse, unë mendoj se tashmë jemi në situatë, mbas këtyre 15 vjetëve, jemi në situatë kur duhet bërë një reformë, një rishikim i plot i kushtetutës në kuptimin, jo i plot se do ndryshuar e gjithë kushtetuta. Bërë një kushtetut re. Jo, do ndryshuar gjithë teksti, pra.
Bile, unë mendoj, nuk janë sakta dhe përmendimi tim, dhe ato konkluzionet që u bën me njërën bas rezultateve të zgjidhjeve të fundit, që ka ardhur koha për të ndryshuar Republikën. Jemi në një Republikë të re, jemi në një sistem të ri politik. Përmendimi tim janë çikte egzaltuara mendimet të tilla. Ne kemi nevojë të rishikojmë kushtetutën për disa arsye kryesore. Së pari, për të rivlerësuar, për të reflektuar gjithçka që ka ndodhur gjatë këtyre 15 vjetëve. Ju thatë, 15 vjetë janë shumë, por dhe janë pak. Për një kushtetutë janë pak. Për një kushtetutë janë pak, por janë shumë për të gjykuar tashmë, për të nxjerrë refleksionet e para që çfarë nuk ka shkuar në funksionimin e sistemit politik në Shqipëri, në funksionimin e institucioneve të këtij shteti. Pra, një reflektim i parë i plot gjithë përfshirës duhet të bëhet. Ky është arsyeja e parë. Arsyeja e dytë është ajo që ne tashmë jemi në prag të proceseve integruse, të marrjes së statusit, dhe është një proces i tërë që duhet ka reflektimet e veta edhe për rishikimin e disa nenëve në kushtetutë. Pra janë dy arsye kryesore që nuk kemi të bëjmë me një ndërhyrje të thjesht, me një amendim të një neni të caktuar, por kemi të bëjmë pra me një reformë e cila padyshim nuk mund të jetë partiake, por duhet të jetë gjithëpërfshirëse. Zoti Bufi, duke u nisur nga forumi juaj në internet që e kemi këtu, sigurisht që besoj keni marrë shumë, unë të paktën sa herë kam shfletuar apo naviguar faqen e forumit ku e keni bazuar ju këtë diskutim, ka propozime të ndryshme edhe për ato që duhet bërë, kryesisht konstitucionalist apo edhe jurist fushës, por edhe mënyrat se si duhen bërë. Sipas jush, si, dhe duke u nisur nga ato çfarë keni marrë si perceptim. Është një eksperiencë vërtet interesante, që në një rrjet interneti të hapet një diskutim kaq profesional, do të thosha, dhe kaq i rëndësishëm. Shpesh herë jemi mësuar me forume ku ka një pjesëmarrje të gjerë qytetare, por që nuk kanë bënë me një çështje të caktuar dhe që ai tepër me një problem kaq të rëndësishëm për fatet e vendit. Pra, ne kemi menduar që ky forum duhet të jetë një forum ku të ketë të tërheqi mendimin e specialistëve të shoqërisë civile, pse jo, të botës akademike, të mjaftë studiove profesionale, qoftë në fushën ekonomisë, qoftë në fushën e drejtësisë, për çështje që kanë bënë me qeverisën e vendit. Dhe një nga temë forumi i parë është pikrisht kjo, rishikimi i kushtetutës. Është, së pari ne kemi shtruar pyetjen, a është koha? Dhe nëse po, për rishikimin e kushtetutës. Atëherë, kush do jetë tematika, problematika e kësaj reforme? Dhe pikrisht këtu duhet të theksoj. Për të bërë një dallimin midis atyre që janë ndërhyrje të veçanta, ku objekti i tyre është i qartë, për shembull, në atë rast që unë përmenda, do të ndryshohesh për shkak të afatit mandatit të pushtetit vendor, apo në rastin e kur ndryshon ligji zgjedhor etj. Por kur i vë një objekt të përgjithshëm të një reforme, atëherë me siguri lind nevoja e një platforme politike. Kjo për mua është shumë e rëndësishme dhe kjo ka qenë, si thua, ideja që është mbështetur gjithësisht në këtë forum. Ka nevojë për një platformë politike ku të marrin pjesë jo vetëm forcat politike, sidomos ato parlamentare, por përfshirja të jetë më e madhe, të ketë padyshim të jetë pjesëmarrje shoqëria civile, të jetë pjesëmarrje të bota akademike, të marrin pjesë edhe mjaft profesionist në fushën e së drejtës, ai më tepër në fushën e së drejtës kushtetuese. Pra, gjithë përfshirja presupozon bërjen e një debati, një diskutimi të gjerë politik. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse një komision parlamentar që ngrihet zakonisht kur ka një reformë, nuk mund të niset thjesht nga disa porosi, nga disa çështje të shtruara për zgjidhje për momentin. Siç ndodhi në 2008. Por kërkon analiza politike. Prandaj dhe koha e zgjatjes së një reforme që e kryerjes së një reforme të tillë nuk është një muaj, për të mos thënë disa javë, por disa muaj. Në shumë vende kur ka reforma të thella kushtetuese, shkojnë dhe më tej, edhe një vit dhe dy vjet. Pra kërkohet një platformë politike që bëhet në bazë të një diskutimi me një gjithëpërfshirje politike të shoqërisë civile. Pra kërkohet që të fiksohen disa prioritete. Ne ndodhemi në një situatë kur majoranca e sotme ka folur vazhdimisht për disa reforma në fushën e financave, në fushën e drejtësisë, në fushën e administrimit të territorit, të ndarjes territoriale.
Por un po vërej një diçka. Reformat po fillojnë. Këto që tham edhe të tjerat janë në gati për të filluar, por akoma nuk shoh një përgatitje, një nisje të reformës kryetuese. Unë mendoj që duhet të jetë një radhë e tillë. Gjërat duhet të shtrohen në një reformë kryetuese dhe pastaj të kalohet në reformat e ligjit të veçantë. Jo, sepse nëse do nisemi nga rastet e veçanta, nga ligjet e veçanta, atëherë për çdo ligj do bëjmë nga një ndryrë në kushtetut. Besoj se tashmë kemi përvojë negative, rasti që ju të gjithë e përmendim 2008, por edhe më parë, që për një ligj të caktuar ne i hymë një ndryshimi të caktuar në një nen të caktuar apo në dy apo tre nene. Mendoni se duhet zhbër 2008-a në kushtetut? Shiko, kjo duhet të jetë pjesë e reformës kushtetute. Nuk është unë reformë kushtetuese, nuk e mendoj që reforma kushtetuese do përfshi nenin kaq, nenin aq, apo nenin kaq. Jo, reforma kushtetuese do të shikoj të gjithë problematikën ku, qëfar ka qaluar, qëfar do të funksionoj më mirë, dhe duke par problemi kështu, do të mendoj që do të ishin 3-4 prioritete. Së pari, unë do të thoshe që në këtë platformë një vënd të parë, të rëndësishëm duhet të zëri funksionimi institucioneve, raportet midis institucioneve, dhe pse jo, për të rishikuar edhe disa funksione kryesore të institucioneve kryesore të shtetit, që ka të bëjë këtu, qoftë me presidentin, qoftë me kuvendin, qoftë me ekzekutivin. Veçanërisht raporti parlament-ekzekutiv është përbën një nyje kyçe, do të thoshe që duhet të jetë në qendër të kësaj reforme. Është një fenomen i njohur tashmë, jo edhe në Shqipëri, por në përgjithësi parlamentet janë atë që quhet atë krizë, në një krizë të demokracisë, se lidhen me shumë faktor, por veçanërisht me faktin që ekzekutivi për një qeverisje më të shpejtë gjithmonë dhe bëhet edhe më shumë predominus. Domthonë fillon të ushtrojë një lloj presioni mbi parlamentin dhe parlamenti kthehet në varësitë e ekzekutivit. Kjo është në disa aspekte. Veçanërisht është në aspektin e procesit ligjvënës, por edhe në aspektin e kontrollit. Tashmë kur ka majoranca të disiplinuara në mënyrë partiake, pra grupe që marrin vendime dhe i zbatojnë vendime deri në një me disiplinë të caktuar, majoranca është një mbështetje plot e qeverisë dhe në një farë mënyre këto kthehen si thua në shtojca të ekzekutivit. Pra majoranca qeverisë dhe humbasin disa nga funksionet bazë të parlamentit, që është ligjvënia dhe që është kontrolli i parlamentit ndaj ekzekutivit. Si zgjidhet kjo? Atëherë pikrisht, unë do të thoshe që duke qenë kjo në qëndër të reformës, duhet bërë një bara spesh të funksionë. Unë po marrë një aspekt, procesin legislativ. Shpesh e vëmërej që për arsyet që gjithmonë dalin e situata që kërkon një zgjidhje të shpejt, gjithmonë ekzekutivi për shkak të prevalencës që ka në hartimin e programit punës, gati-gati përcakton programin e punës, përcakton rendin e ditës. Në kushtetutën tonë nuk thuhet një gjë e tillë, por presupozohet për shkak të pjesëmarrjes së ekzekutivit në atë që quhet biroja parlamentare ku vendoset programi. Ktu ekzekutivi vendos që përparësin, do shikohet kjo, do shikohet kjo, do shikohet kjo dhe pak kohë ngel për opozitën, pak kohë mbetet për deputet të tjerë të përcaktojnë atë që quhet programi punës. Pra që këtu fillon ai presioni që ekzekutivi kërkon brenda kaq kohe. Kjo duhet miratuar, sepse lidhet me këtë marveshje, lidhet me këtë qështje, lidhet me këtë qështje. Pra lidhet, pa dyshim me një qështje të rëndësishme, por gjithmonë kjo bëhet duke ngrën kone e nevojshme që duhet kënë deputetet për të diskutuar, për të bërë transparente ato gjërat që diskutohen dhe për cilat merë vendime. Kjo kohë për parlamentin është shumë e rëndësishme. Kjo është alfa e parlamentarizmit. Në qoftë se ti shkurton kohën e diskutimit, kërkon shpejtësi, absolutisht pastaj kërkon dhe votat, dhe kjo pastaj kthehet në një çfarë ka shkruar qeveria ngre dorë parlamentit. Ky proces duhet të ekuilibrohet nëpërmjet disa dispozitave që duhet të rishikohen në kushtetut. Në këtë aspekt, nuk është vetëm Shqipëria që ka nevojë ta bëjë këtë gjë. Në 2008, Franca ka bërë një reformë të tillë. Dhe në këtë reformë ka përcaktuar edhe faktin që opozita, për shembull, një nga aspektet, duhet të ketë disa të drejta specifike i quhen, që kanë të bëjnë me marrjen pjesë të saj në diskutime, pra koha që ajo flet
nuk është duhet të jetë gjithmonë e barabartë me agjerancën. Pamërsisht se gjithë deputetët janë të barabartë në të drejtat e tyre, por opozita duhet të ketë një prioritet. Për shembull, diskutohet programi politik i qeverisë. Është pa kuptim të presësh që si majoranca dhe opozita duhet të jepet prioritet opozitës, që ajo të thotë të bëj kritikën, ose në rastin e buxhetit. Duhet të ketë përsëri prioritet opozita në kohën me cilën ajo flet. Kjo gjë është sankcionuar në kushtetutën franceze, kur është vënë ajo që opozita duhet të ketë disa drejta specifike. Dhe pastaj, këto detajohen në rregullorin e parlamentit, ku jepet përparësi në kohën në që flet, që merr pjesë, dhe në iniciativat që merr opozita. Sepse një opozit mund të marrë disa iniciativa, por me shumicë në byro, gjithmonë marrin prioritet vendimet që ka qeveria. Pra kjo është një nga aspektet që duhet të rishikojmë raportet midis institucioneve. Veçanërisht në këtë rast, në rastin e ekzekutivit me parlamentin, duhet të sigurojmë një ekuilibër më të mirë midis pushtetit legislativ dhe atij ekzekutiv. Shpeshherë ende ka pasur edhe mes kuvendit dhe institucionit presidentit, sidomos në disa çështje që lidheshin me gjyqësorin, por ajo çfarë lindi ndërsa dëgjoja përsa i përket këtyre konflikteve dhe këtyre problemeve që krijohen, është fakti. A e kanë humbur kuptimin institucionet kushtetuese pikërisht për shkak të këtyre boshllëqeve që janë krijuar edhe në marrëdhënie të tilla, pra predominanca e një institucioni ndaj institucioni tjetër, shpeshherë gjendemi përballë faktit që institucionet kushtetuese ndoshta nuk janë më të tilla. Unë besoj se edhe në këtë rast duhet bëri dallim midis atyre që quhen përplasje institucionesh, pra domethënë institucione që kanë qëndrime të ndryshme për çështje të ndryshme. Natyrisht këtu pastaj sipas rasteve ka një analizë të caktuar politike që vlerëson. Por nuk është ky problemi në rastin e kushtetutës. Në rastin e kushtetutës problemi është kur krijohet një ngërç, kur krijohet një bllokim, kur sistemi nuk funksionon për shkak të qëndrimeve të ndryshme, arrin deri aty sa bllokohet proceset që janë mjaft të rëndësishme për zhvillimin e vendit. Në këtë rast ka patur dhe unë them që duhen ripar edhe raportit midis presidentit edhe kuvendit ose midis ekzekutivit dhe presidentit. Por çështja e presidentit në rastin tonë në Shqipëri duket në rastin e parë kur sa herë që bëhet pyetja kush mund të ishin çështjet, problemi i parë që thuhet është problemi i presidentit. Nuk e di pse, dhe kjo ndodh gjithmonë kur jemi në prag të zgjedhjes presidentit. Gjithmonë fillon diskutimi. Kështu e orienton politika e zgjedhur, duhet zgjedhur nga populli, duhet zgjedhur me këtë mënyrë apo me këtë mënyrë. Natyrisht është një çështje që diskutohet, por kushtetuta sot ka sakt një profil të presidentit, të një presidenti që është mbi palët, të një presidenti që nuk është as në pushtetin ekzekutiv, as në pushtetin legislativ, por është mbi këto pushtete duke ka atë, si thua, funksionin e balancës midis këtyre pushteteve. Natyrisht në një analist të mëtejshme, besoj se ka vend për të riparë edhe njërë disa nga funksionet të presidentit të Republikës. Pra, po gjitha këto nuk mund të bëhen që si mendon Partia Socialiste, si mendon Partia Demokratike, ajtë bëjmë një kompromis nga ato kompromiset e zakonshme që bëhen diku në një vend jo transparent, dhe kjo nuk përbën reformën. Unë mendoj që ne kemi tashmë një përvojë, pa e quaj negative këtë përvojë, siç nuk duhet bërë ndryrja, por siç duhet, mendojmë tani si duhet bërë reforma. Jemi në një rast kur janë të gjitha kushtet për të bërë një reformë nëse krosohet kushtet themelore, nëse vërtet parlamenti bëhet vendi i dialogut, vendi i konsensusit, vendi ku forcat politike nuk shikojnë interesat e çastit, por shikojnë interesat e vendit, shikojnë interesat që si kur janë në opozit, si kur janë në qeverisje, ato nuk lidhen me interesat të qasit. Gje që rallë ndodhë deri në këto 15 vjetë në vëndin tonë. Me që përmëndet qështjën e zgjedhjes presidentit, si pas mendimi tuaj, kjo është, sigurisht edhe duke u pasë parasysh nga kjo eksperienca e fundit, duhet sankcionuar në kushtetut një ndryshime për mënyrën e zgjedhjes, përmendet zgjedhje nga populli ose zgjedhje nga parlamenti, sepse gjithmonë kur është zgjedhur nga parlamenti kemi përfunduar te varianti 50+1-shit dhe asnjëherë palët që nuk e kanë pranuar presidentin janë shprehur si një president politik.
është tashmë çështje mjaft e diskutuar, ka janë dhënë shumë mendime. Unë personalisht mendoj që varianti i zgjedhjes presidenti siç ka qenë më parë, pa ndryshimet e 2008-s, për mua është varianti që është në përputhje me gjithë konstruktin, me gjithë frymën e kushtetutës që kemi. Ndryshimi i saj del jashtë asaj konstrukti që ka kushtetuta jonë. Pra kushtetuta jonë ka dialogun, ka konsensusin. Dhe në qofë se s'bje dakord për presidentin e Republikës, atëre, si mu të pretendohet bje dakord për ligjet veçanta. Dhe fakti është, dhe sot ne pikrish këta e ndjejmë, që një president i zgjedhur pa konsensus, do mëzdo, do të shikoj, do të ketë qëndrimet të njanshme në mbështetje të forcës politike që ka propozuar. Jemi në kohë, jemi të vonuar, duhet të fillojmë shpejt një proces për ta ndryshuar kushtetutën apo për ta reformatuar, sepse ndoshta ky është termi më i duhur, sepse për të ndryshuar ndryshime janë bërë mjaftueshëm. Unë mendoj se jemi në kohën e duhur. Jemi në kohën e duhur, duke menduar se është fillimi i legislaturës. Por nëse po ta shikojmë në funksion të programit të gjerë të reformave që majoranca e sotme dëshiron të realizojë, besoj se duhet të shpejtojmë, sepse ndërkohë si ata që thash pak më parë, që po fillojnë ndërkohë reformat, por s'ka asnjë sinjal, asnjë vlerësim të forcave politike, qoftë të majorancës, qoftë të opozitës, për fillimin e reformës kryetuese. Edhe në fushatën elektorale, me thënë të drejtën, kjo ka qenë një nga pikat, do të thoshja, më evazive. Nuk ka patur shumë prononcime, ka patur prononcime të shkëputura të liderave të dy forcave, po jo, nuk ka qenë pjesë e programit elektoral të dy forcave. Besoj se tashmë kjo duhet të ndryshoj, kjo duhet të kthehet në alfën e gjithë programit të reformave, sepse nuk ka kuptim që të bëhen përsëri ndëryrje sa herë që lind nevoja për të ndryshuar një ligj. Këto reforma a pengohen nga kushtetuta aktuale, pa nëse reforma territoriale është folur pse jo edhe për një ndryshim të kodit elektoral, madje është artikuluar. Shiko, a priori është e vështirë ta gjykosh nëse se akoma nuk e dim se çfarë mund të arrihet në reformën territoriale. Por eventualisht, edhe aty mund të ketë ndryshime, nevoj për të ndryshime. Qoftë edhe për e marë aspektin më formal, nëse qarqet do t'jen qarqet apo do t'jen rajone. Që këtu fillon, se kushtetuta përcakton nivellet edhe i emërton, e thot qark, që këtu fillon, nuk është fjala për të ndryshuar fjallën qark me fjallën rajon, po besoj se ka nevoj për një edhe ide më të reja, ide që kanë të bëjnë me ato që janë rajonet, në koncept, karta e pushtetit vendor e miratuar nga Këshilli i Evropës, cilin e kemi miratuar dhe ne. Pra, në përputhje me këtë koncept, qoftë kjo reform ka nevoj për një reflektim më kushtetut. Besoj se të tila reforma, si ajo e drejtësisë, besoj se përsëri ka nevoj. Pra, atere, këtyre reforma duhet paraprirë me këtë, me një, unë do të quaj një komision parlamentar për reformë më kushtetuese, ku të filloj diskutimi. Jo një komision parlamentar ku vendosen deputetet, u jepen pusullat që të ndryshojnë një kaj, të ndryshojnë një kaj si që duham ne, si që duham njëra palë, si që do njërë si pas interesat dhe qasit, sepse këshu absolutisht nuk mund të ketë konsensus. Që të ketë konsensus, që të ketë gjithë përfshirje, duhen të diskutojnë problemet, të bëhen analizat. Pasaj, në këtë debat, në këtë diskutim, fillojnë dhe që diferencojnë dhe qëndrimet. Por, gjithë përfshirja duhet filloj këtu, jo të filloj në numrimin e votave. Mua, me thënë drejtën, unë e vlerësova sot vlerësimin fjallën e kryeministit, kur tha që nuk është çështje votash. Për një ligj me shumicë të cilësuar, unë do të amendoj, do të pranoja, pse jo, që majorancët të bëjë logaritë, t'i kalkuloj ato votat që duen marë për një ligj të caktuar, sepse për ka të bëjë me programin politik të saj. Por kjo logik nuk duhet të aplikohet në asnjë rast, në rastin e kushtetutës. Nuk është shumicë e thjesht votash, të arrima do 2/3 dhe kjo mjafton. Në qofë se do të bëjmë gjithë të tilë, atëre shumë shpejt do të kemi një kushtetut përsëri jo me që ndryshmërin e duhur, dhe përsëri do të lindë nevoja e ndryshimeve nga një majorancë tjetër në të ardhmen. Duhet të ketë një kushtetut që i bashkon forcët politike, jo i ndanë, dhe që siguron atë që është rëndësishme funksionimin e këti sistemi politik që kemi ndërtuar.
Do ta vazhdoni ta shtroni si që, si forum, por edhe me ide konkrete punën e ndryshimit kushtetuese në shteti web.org? Shteti Ylli Bufit shkruajtën gazetat dikur. Jo, kjo është një iniciativë ku ka një për një përfshirje të mjaft pedagoge. Për shembull, këtë forumin e rishikimit të kushtetutës janë është Sokol Sadushi, profesor Sadushi, që është një nga konstitucionalistët më të mirë që kemi, është Arta Vorpsi, gjithashtu është një nga pedagoget, një nga profesorët e së drejtës kushtetuese, dhe po të shikoni dhe përfshirjen aty janë emra të njohur tashmë, siç është profesore Aurela Anastasi, që është profesor Luan Omari, mjaft profesor të ri, politolog, unë do të veçoja kontributin e Krasniqit, që është Afrim Krasniqi, që është ishte mjaft i goditur, por dhe shumë aty ka pjesëmarrje edhe të presidentit Mejdani, edhe të mjaft figurave të tjera të shquara. Ndoshta këto figura të shquara kanë bërë që të frenohen pak pedagog të rinj që japin të drejtë kushtetuese në universitetet tona, por unë them që ne do të kemi një rast të dytë. Mbas përfundimit të këtij forumi, ne do të shtrojmë nevojën për të bërë një platformë. Dhe këtë platformë për t'ja sjellë forca politike. Është interesante një intervistë e profesor Trajës, kur thot me atë pasionin e tij, thot që këtë radhë reformë kushtetuese mos ia lëm partive. Me siguri është diçka e thënë me emocion, do të thoshja, me një lloj pasioni për reformën, por absolutisht kjo është do jetë pa partitë politike zbëhet një reformë kushtetuese. Por kjo s'do të thotë që t'ja u lëm partive politike dhe të lëm jashtë konstitucionalistët kaq të domosdoshëm për të hartuar këtë reformë, profesorëve dhe gjithë kësaj pjesëmarrjes të shoqërisë civile që ne jemi munduar ta përfshijmë në forumin tonë. Shteti web.org, profesor, faleminderit që ishit sonte, ishte kënaqësi të diskutonim për një element kaq rëndësishëm dhe për kontributin tuaj sigurisht nëpërmjet forumit në internet. Faleminderit. Edhe unë ju falenderoj për ftesën që më bët. Kënaqësi. Nëruar miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët. Shkurtimisht në studion e emisionit Alarm, çfarë ka sonte në orën 21 deri në orën 22 me Dajana Shabanin, më pas do të lëndajmë sigurisht së bashku. Dajana. Faleminderit Patrik. Sot ishte 22 nëntori, një ndërgjegjësim i qytetarëve për të pastruar vendin. Akoma në fakt nuk e kuptoj pse duhet ta pastroj kur paguaj taksa, më mirë se ta pastrojmë nuk do të bëjmë pis. Megjithatë, këta njerëz që drejtoheshin edhe nga kryeministri Rama dhe se si ju do shikoni, na kujtoi pak filmin shqiptar Historiani dhe Kameleoni, si dhe Kapedani, është një realizim perfekt dhe shumë i këndshëm. Ju ftoj ta ndiqni. Do të jemi tek kjo marrëdhënia e mirë me fqinjët, ai sa i kemi aq afër dhe po na marrin frymën, diku rrethohemi, diku jemi ngjitur fare. Lajmi është që një serb kërkon, një azilant serb kërkon në shtetësi shqiptare, edhe ne kemi dhe një siren për këtë. Do të jemi me gjitha këto në orën 21 me mua dhe me Armirin, mos mungoni. Faleminderit Dajana, do t'ju ndiej, kemi interes të mos të shohim se çfarë shqiptaria do të marrë një serb në tokën shqiptare. Oranews.tv është faqa jonë e internetit, ku mund gjeni gjitha zhvillimet kryesore, përfshirë këtu edhe bisedën me zotin Bufi. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.